A i keni parasysh atë shprehjen që vrapin e sotëm mos e lër për nesër? Po këtu në liçenin e Tiranës shumë veta e morën seriozisht. Te fari i Tiranës, kur freskia e natës zëvendësoi vapën, u mblodhen me qindra vet për të vrapuar, jo vetëm për sport, por për një ndjesi të madhe. Gara quaj Vrap Lale, një iniciativë që solli lëvizje, dritë dhe energji në zemër të qytetit. Unë shpresoj që sonte të kalojmë një natë bukur. Këtë vrap që do bëjmë, çdo hap që do hedhim, çdo kilometër që do bëjmë, ta shijojmë, është një moment që ne do t'ja kushtojmë trupit tonë. Çdo pjesëmarrës kishte numrin e vet në bluzë, të pajisur me matës kohe, sepse secili po konkuronte me veten. Atmosfera ishte e ngrohtë dhe shumë miqësore. Njerëz të gjitha moshave, familje me fëmijë, grupe mish, po edhe të moshuar që vraponin në ritmin e tyre.